4 viteve këto NATO institucione. Ne nuk do të themi se do të bëjmë mrekullira pas datës 29 qershor, por ne do të ndikojmë që jeta e banorëve të Buqizës dhe qarkut të Dibrës dhe në përgjithësi e shqiptarëve të vije gradualisht në rritje, sepse ekzistojnë të gjitha mundësitë që shqiptarët të kenë një jetë më të mirë. Gjaty në 4 vjetëve janë bërë shumë, por ne pretendojmë që ne mos të kërkojmë votën nga ju për ato që janë bërë gjatë 4 viteve, por ne duam të kërkojmë votën për ato që do të bëjmë gjatë 4 viteve 2009-2013.